Gjatë 24 orëve të kaluara sipas statistikave të sektorit për punë të brendshme në Tetov në periudhën 20-21 maj, që ka të bëjë me urdhërin e ndalesës për lëvizje, është evidentuar se në këtë rajon 10 persona, Tetov 10, të cilët nuk e kanë respektuar urdhrin për lëvizje të kufizuar, me rast të njëjtit janë privuar nga liria dhe ndaj tyre do të përgatiten parashtresa adekuate për mosveprim sipas rregullave gjatë periudhës së pandemisë, neni 206 nga Kodi Penal. Pjesëtarët e policisë sipas të dhënave statistikore në SPB Tetov, gjithashtu gjatë kësaj periudhe nuk janë evidentuar persona të rritë të cilët janë në izolim, me vendime nga Inspektoriati Shtetëror, Sanitar dhe Shëndetësor, dhe janë kontroluar 157 persona, Tetov 156 dhe Gostivar 1, kurse persona të rritë në vetë izolim nuk janë regjistruar, gjithashtu nuk ka pasur në mbikëqyrje persona të tjerë në vetë izolim. Gjithashtu për parandalim të përhapjes të virusit COVID-19 ndaj 16 personave, Tetov 12 dhe Gostivar 4 janë ndërmarrë masa për kundërvajtje, për mos mbajtje të maskave mbrojtëse. Gjatë natës së kaluar në të gjithë shtetin, orën policore nuk e kanë respektuar 39 persona, me që rast janë arestuar 30 prej tyre, ndërsa për të tjerë do të ngritet procedur adekuate. Ndërkosa, i përket masës për mbajtje të maskave mbrojtëse nga ana e Ministrisë së Punëve të Brendshme, janë regjistruar 81 shkelje. Në të gjithë territorin e Republikës së Maqedonisë së Veriut, 210 personave u është shqiptuar vendimi për izolim, ndërsa vetëm 7 prej tyre kanë firmosur vendim për vetë izolim. Nga ana e zyrtarëve policor janë kryer kontrole të rregullta ndaj personave që gjenden në izolim dhe vetë izolim, dhe është konstatuar vetëm një shkelje e kësaj mase.